Tre personat e maskuar grabitën sot pas dite një argjendari në Kamëz në rrugën Nënë Tereza. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:15, ku në bashkëpunim agresorët kanë kërcënuar personelin dhe kanë arritur të marrin një sasi bizhuterish. Siç shihet nga pamjet, argjendaria është rrethuar nga forcat e shumta policie. Hetuesit dyshojnë se autorët kanë qenë të armatosur me automatik, duke kërcënuar persona që ishin brenda në argjendari. Pasi grabitën sendet me vlerë, autorët janë larguar nga argjendaria me një automjet tip BMW. Ndërkohë, policia ka ngritur grupe kontrolli në Tiranë, Durrës, Lezhë, Kukës dhe Shkodër në mënyrë që të vënë pranga autorët e dyshuar. Vetëm pak ditë më parë, një grabitje e ngjashme ndodhi edhe në qytetin e Suarekës në Kosovë.